Ne u përpoqëm që të jepim një përkufizim, e thamë që qëllimi i ezoterizmit është transformimi i vetëdijshëm i personalitetit. Më thjesht, çfarë ose si mund ta shpjegojmë ezoterizmin? Ezoterizmi sa vjen edhe më shumë komplikohet, ai është shumë më thjeshtë se thatë ju. Ezoterizmi është një disiplinë, një disiplinë që merret me arkitekturën subtile njerëzore, me aspektet e saj hyjnore. Merret me ka një inxhinieri të brendshme, dhe një fiziologji të cilën me cilën ajo merret dhe e ofron në formën e tyre eksperimentale. Nuk ka lidhje me besimin. Besimet janë nën produkte mendore. Dhe e gjitha kjo, domethënë për të kuptuar sa më thjesht ka një gjenez, ka një origjinë. Njerëzit kalojnë eksperienca të ndryshme. Kjo prodhon dije, moral e tjera. Kur këto eksperiencë janë shpirtërore, ato prodhojnë dogëm, prodhojnë dije spirituale, jo në kuptimin e keq të fjalës. Okej. Okay. Për shembull, në fillimet e tyre në tërë lëvizjet shpirtërore të parë të punës, kanë pasur eksperienca të drejtë për drejta. Kjo lloj eksperiencë, mekanizmat e këtyre eksperiencave transmetohen brez pas brez i mësues ndaj nxënësit, nxënësit ndaj mësuesit, transmetohen si teknika ezoterike dhe burimin e kanë tek dijet jogike që mendohet që mund të kenë nisur edhe 75.000 vjet përpara. Dijet jogike. Jogike, yoga. Po, i jogës. Pra, është një lloj rryme që derivon nga yoga? Është disiplinë. Është një lloj disipline. Është disiplinë. Të gjitha e jogës. Yoga është vetë disiplina. Okej. Të gjitha fet në thelbin e tyre kanë pasur eksperimentin. I pari që ka bërë të. Por me kalimin e kohës ky eksperiment është shtypur ose është anashkaluar dhe është kaluar vetëm tek besimi sepse besimi është forma më e shkurtër e përqasjes ndaj hyjnorës. Shortcut. Do thonë është i palosshëm, beso kjo është kjo, kjo është kjo, janë rregull, kjo të ndjen në përkatësi se ka mbaruar punë. Ndërsa eksperimenti është punë, është si puna e palestrës, do thonë ti do të eksperimentosh, ta zhvillosh atë.